Ti u ambientove ti, po ça shoh unë? E, po atë po gjë tjetër. Bëj edhe ti shikove. Ftofja. Bëj ashtu siç e ke dhe Mirë student, jashtë, del, pak shi, Apo siç flasim. Siç flet ti, siç do fliste ai personazhi tjetër, atë do ta heq. Hapur është ajo kanoçe aty e plak. A do Golden Eagle pasa? Ke aty. Ja, rrosh. Kaq kohë i mbetet. A, shkon e kjo mush, që të bëj javën Zani në shqipe, so larto janë gri. Ti ta bavu kërkush. Po, duelin do. Ti sa herë ka ndodhur. Dueli. Kush u kon detyrë s'ka përgatitur. E ka marrë Federico tatë. Kur u ngritë me Renaton, se do kisha bërë në drejtë. Po, them për E, po. të tjera, i të kuptu. Gjithmonë E tash dark. ti, po, tash non stop, non stop, non stop. Plus presion me bën, me zgjedh çfarë po don me hangër. Jo, jo. Këta ndër të frikshme. Federico Doshi. Unë sot në gjëm viken vetë ka i keni bërë. Po ku janë fletat e tjera apo se lash në tavolinë? Po, pas se shë para pas, Po basa pastrove ti këtu? I mblodhe këtu? Po, më po, e bëri, po ça të bëjmë përpara dhe ne. Ha, të keqen. Po e Linara, po flas për tjetër gjë, po them për fletat, zëma. I kam lënë siç i keni lënë dje. E, ishte një për jashta, kujt është? po Big Mama. Si për kolipes. Mos ishte jotja ajo? Po. Fleta. E, në është. Unë dy fjali kam krejt, dy fjali. Jo, ishte këtu ai joti. I kujt është ai teksti që ke në dorë basta? Është i imi vëlla. Po ishte një tekst tu që shkruante Andueli. Ua, që e lash. Andrea, pse e kam unë? Kam vetë. Ha? E kam po. Na, Andrea. Na, Kujt është ajo Linara? e jotja që ka, po pse? Mori një risti lëlapsin këtu? Jo, jo. Na, Okej, fsham. Ja ke poshtë më duket. E ke poshtë atë gjë. ka tjetër tekst aty? Elinara e ke anej, ke... Të lutem, nxito pak. Po është Big Mama. Po çfarë bën ti vëlla, mira? Ara Big Mama, Big Mama, veç e më shpunje. Kujt ai që e vrau motrën e vet. Gjete? Ishte aty ku thashun? Po, më po. Bravo. Are mbomi shabe foton kule. Thank you. Hapën i venin Rikut, atje, se nanja do shkoj atje ke Ninja. Kush? Ju lutem, fillojmë zeni venit që kishit. Cilla po si? S'tash ti në Po, jo, më faqja dy. Do fillojmë aty ku e lam dje? Po. Ta kalojmë. Prej fillim ta kalojmë. Jo, jo, do vazhdojmë sepse s'kemi bo gjysëm tjetër. Gjysëm tjetër. Ose Jo, Eran do. Ti që ja se i Okej, ta provoj atë. dhe- S'na zë. Na yh, të mloja. Unë si e si si martu me amerikan, ço Ka të bëj shumë edhe dita. fort. Atë do ta lexoj prej shfaqjes 3. E, Po, Sa faq kanë këtë gjë? ju ka 11. Jena të treshi, po mirë. E, po do kenë zakon, ba. Erdhi gushti më. Duhet se kështu kena me dal. Nga ku e nisi më rënd? Nga Ti bo me qesh. zemër ju thati respektoni zakonet tona. Je ku pa. Atëherë për i njoftim. Fund faqes dy. Hiqet pjesa që vjen Në fund të faqes 2. Lushnjari, që vjen ky që sjell specat. Dhe unë nuk do luj. Sepse koha është zero. Edhe vazhdojmë, nuk ju ndryshon asgjë. Do më thënë komplet heket a. Okej. Do t'ja ashtu. Ti Illi s'ke lidhje tek ajo se je shumë mbrapa. Përfitojmë të boni ju më shumë gjona, se nuk zhvillohen personazhet kryesore për me pas. Do më thënë, fillon që Eran nal në o burra, jam unë që them nal në o burra dhe filloj direkt sipas kanunit, duke hequr të gjithë pjesën tënde dhe dialogun. Në jep një ashtu ti bim një kështu një koq. Po. A, po më, Ja se pastaj. ja ju a them unë, ju ndaloj unë edhe e kalon. Ti bim koq ta kemë kollaj. Okej. It's okay, it's okay. Na fort. Tam fort me më ploru. Ku më? Ku më? Je akoma atje dhe janë duel. Pa. Je akoma atje. Në të jam unë kur të vishte. Ha, okej. Ai këndon për mua boj, sto të Do e mula në kam. Të fillojmë me po vizat kja, po jo. Po të më dumë se kanë zakon të rëzojnë këpucët kur marrin dorën në çups. Po, po, okej. Një të Andrea vetëm. Qa po thot cuni me çupe? Kush është zotëria dhe kaq? Qa thot cuni me çupe? Big Mami ka që dhe, pa, i keq. Do fillojmë ke vajza që i thot zemër zakoni, do heqi këpucët. Respektojmë po zakonin, okej. Andrea, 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 Andrea. Ester. Kur të... Atëherë, babi vajzës, okej, ikën. Kur të heqësh këpucët, do ulesh ti t'ja heqësh këpucët. Rri. Na. Të dyve, po, ndërsa ne ne... Po, këtë, Po. Po ja po, po, Kur të marrësh vesh çfarë po bëhet, do shkosh atje ku do jetë ylli. Fillon Andrea, fillon të faqja. Dhe do t'ja vesh kollën. Po. E kupton që ta heqi ylli Po. këpucën. Po them unë. E kupton që ai ideja këpucës, borbardhe, e asaj qa është ajo, Rritur. e gjithë isoj. Del fund, del fund. Ylli do do ta kuptosh Drejt, që ajo po ta vuni komën atë mos prapë, e kupton sa e Kush lë. është zotëria? Këtë Do më thonë në mos shkoni këtu shumë. vazhdo deri një këtu. Po, qa është të ndodha, po. Jo çfarë Apo do të mi do. Këtë Është që s'ke fuqi, gjithkund, vlla. komplet. E kupton dhe do kërkosh ndihmën e mamit. Del fund. Ndihmën. Do ta them ta, ta mendosh, domethënë i friksum, i bom nga kjo që të ka palos. E kupton? Po s'ka më, nuk ka Megjithëse më. këto janë ande. Po i. Del. Po, në këtë moment po. Jo, Po i ka. kanë ardhur, kanë ardhur. Se i kemi thirrë me i prezantu. Ka më faqe tjetër. Në pje baj. Nuk ka më faqe tjetër, marrë. Po mos e ikën, po çu shkon. Po ikën tash vëzë. Ikën. Okej. Të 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 pas. Iku, iku. Të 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 pas. Pas pas. Sa. Do fillojmë ke ajo momenti që Andrea ikën dhe babi ulet thotë vajzë. edhe harroni dhe po doni me u puth edhe ndërpret Andrea di që thotë au! E kupton? Mësim. Po mësive si veprim, po them. Atë vjen komshiu, ikën, ja. Jo, nuk o kjo, kjo zemër është këtu. Naljo Po pra, burra, këtu është, këtu. ju po doni me marrë tanë shqiptarin. Si pas kanunit islamik, që ku e ke fishekun paj. Këtu lidhet Kur ti e gati, e, o rrik, e gati, o rrik. Por, Qa ka lushnja traditë që vë në paj? Po më kujtohet. apo, Dëgjoj. Mendoje, Edhe herë, po. edhe herë, Eran, Eran, logjika. Ndalju burrat, se nuk du më puna grave, a din? Si thotë, ndalju burra se nuk kam Jo, jo, për ka. Ku shkon te çiftelisti? Eli shkon te çiftelisti. Shkojmë të dyshi. Jo, Te jo, dyshi jemi e te na faqja zemër. Oh, Fillon Faqja 2. Ma hepi çik celularin, ma. po në vë. Atje fillon poshtë e katra me zeza na fundi. Zemër ju tha që t'i respektojnë zakonet tona. Ha. Jo, Hajde. Je. zemër. Faqja 2, Zemër. 5 rasta Po për fund. erdhën, erdhi dhe ylli, marut, u ulët. Po. Okej. So, honey, ju tha që do i respektoni zakonet tona. No, baby. Jo, jo, thash ta kam një çik më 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 me zë. Para, që ajo ishit në kom, u bë për çohu bashkë. Edhe çik zë. Gjona, siç është. Edhe zë. Ta. Erdhi, a bravo. Ajo është tash ju ulët, vazhdoni me njëri tjetrin, edhe ju keni çik gjona avër më edhe edhe edhe. Oh, Oh, A marrin, a marrin mu puth i bënjë. Ua! por Andi, unë isha atje kur ja bona u. A tu ti këtu atje? Hajde, hajde dhe njerëz. Atje ke qenë apo këtu? Kam qenë atje. Au, kam qenë atje. Pastaj shkoj e ngjitem aty te Andrea. Lëvizjet e tuaja janë, ke qenë ke cepi, nga cepi kur kanë ardhur ato ke ardhur aty. Këtu, pastaj kur kam janë thënë, oh, ulët. Duhet. Oh. Oh! A, okej, po, po dakor, më fal. Po, tja. Më ta bësh dhe këta. Au! Hajde. Të po bëhet tu. Je këtu në mes, më duket, mrapa Andrea. E, e, Hani, Zemër, ju tha që do i respektoni zakonet tona. No, babe, po u vonuam pak, you know, shumë traffic, si në Afganistan. No, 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 nuk e kisha për vonesën. But... Ej, baste, do flasësh dhe për këta. A nuk është bisedë mes ne të dyve kjo? Po tashi jemi edhe për gjithë. Okej, okej. E kupton, je në shtëpi Okej. domethënë. Okej. E kupton Randin. Je përgjigja Okej, saj okej, edhe për okej. këta që t'ja përkthej Okej. kjo ti Ylli. Gjatë kohës që ai flet, ti foli në vesh mamit Zot, ma thush mua. Po, që nënkupton që po ja përkthen. Ja përkthej, okej. E kupton? Edhe herë Hajde. E, Hani, ju tha që do i respektoni zakonet tona. No, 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 zemër, u vonuam pak se shumë trafik, you know, si në Afghanistan. No. Sorry. No, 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 no. O lale, i sojt ma bone, prap. Në shiko dhe Prap një. jebe zë, jebe përfshi të gjithë në bisedë. Po shezoni. Je këtu edhe rrotulloj kokën dhe në Ja, Amerikë. ja, ishte- Po të shikojmë ne çfarë po thua ti. Pavarësisht pyk që s'marrin vesh çfarë thotë se i tuaj. Hani, ju tha që do i respektoni të zakonet tona. No, no, babe, po u vonuam pak, you know, traffic, se këtu traffic si në Afghanistan. Ah, no, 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 nuk e kisha për vonesën. E kisha që pse nuk i hoqët your shoes. Oh, shit, harrova. Hey, mami. Fort, fort, me zë, o baste, të Okej. lutem. Ulu ti dhe le të lyet Esteri për t'ja heq këpucët. Yeah. Ti shpjego. Hey, guys, zakoni është Çohu, që duhet t'i dorëzojmë këpucët, you know? What? Shko hiqja këpucët. Pse nuk kanë këpucë Qa po të bo, qa po të bo, pra bojnë një... E, e, stop, hold on. A s'ka këpucë Oh my gosh, prandaj qenë kanë të gjithë spacur. Ej, po pse po shpërisni me jau? Ha, ta bërtasin. Po, me një tjetër, po, ah, po, dhe Po flisni e tamam e kur... Sigur lexut letrat dje. T'ja u hequ të Oh my God! Po, sigur një moment. Okej. Atë them hold on. Shiko, ndjeni njëri tjetrin, do vish me ja heq, ai do thotë hold on, hold on, okej. Po marr i si nuse, e kupton si po themi tradita. E kupton, do ti ulesh i kam kështu që tema. Hold on, hold on. Kupton? Okej, hajde, dhe jerë, tu të basta që thotë ishi. E kisha që pse nuk i hoqët your shoes. Oh, shit, harrova. Hey, guys, guys. Zakoni është që duhet t'i dorëzojmë këpucët, you know? What is that? Why? I don't know. What the fuck? Hold on, hold on. No, don't. Po, po, po këta nuk kanë këpuca? Well, obviously. Oh my gosh, prandaj qenë kanë të gjithë zbathur. Ndërkohë vazhdon ti. Okay, okay, I insist on. I got it, I got it. Okay. Qika shumë faf, all poor. Can you help me, please? Qa ndjesie ju jep kjo pjesa këtu, kur ju vjen diku, se dini, e kuptoni, po ju zhveshin, se si... Honey, honey, take out. I gjithë ky dialog, i Hani. gjithë ky dialog duhet të ndodhi gjatë kohës që Eleni atë t'ju heqi këtu. Honey, Unë s'flasu. take out the, the Ndërkohë ajo po heq pucët, po bë checking punën book. vet. Tasha mu Checking book, I write a check for Prit, to buy everybody shoes because it's a Me poor radhë, people. çdo gjë. Vitani këtu të nenë. Okej. Jo, It's a s'ka poor ardhur people. Nena That's akoma a se habit. Elinara ka gjithë ato Just do what they say. Elinara. That's fine. Okay, okay. Shkure. Let's try it. Unë duhet të heq, ku do e We heq try, me just try vërtet? it. It's, it's fine, it's custom. Do it. Po, po e bukur Do shumë. mi heqi komplet, po jo me pijasme si Shi. shumë hoqe. Ku po gjasme më? Qa po flet? Po tash i Oh my për God. Po, le, mos i bo gati, s'ka, nuk është në të mirën e gjës. Ajo ka një marrëdhënie me atë dhe juve ju ndihmon kjo gjë. A di çfarë që mos i bërë direktori? Po mi pra, tani s'do kemi. Ma shkuta, ma Po shkuta. jo më edhe ashtu shumë bukur, Unë i shumë jam, bukur. it's okay. Le të jetë pa problem. I heq atë dhe vazhdo dialogun Okay. ti mos u merr me këpucët. Honey, sekond. take out the, Edhe një herë që ta fiksojmë. O, Check një it book. sekond. Take Ilana, Filloj Ke nga për të thonë para. vetëm oh my god, qa ma ma në tekst. give me a white Come check. on, Give me a white përpiqeni. check. Jemi për I shtatin e signed situatës. to buy for everybody a shoe. Shkojmë në një shtëpi në fisin Makumba. Ulemi na vjen dikush na heq këpucët. E kupton? Gjëja e parë është what the hell? What the fuck? E kupton? Tip. Dhe fillon, ai heq, okay, s'bëjmë gjë, kështu që ka ndërkohë ai i thot zakoni. Ndërkohë What the këta fu- fillojnë mos ja përkthem mami. Jo dhe ti nigjove Afganistan, e What the kupton? Ku ku? fish kullim. Vetëm kaq, edhe ti mund t'i What thush the për trafikun, fuck? po edhe s'mund t'i thush. Do komunikosh me të, ha gjeti që dishe What the fuck? anglisht. Por, jo, duhet të jetë një sinkron i paparë në raport. A ka mundësi të vi herë kur maro njoni knej, të filloj tjetri knej, vazhdon tjetra anej, vazhdon tjetri, pra keni të dy palët, keni atë komentet e juja mbi Yeah. gjën. Por duke qenë se jeni jemi muzikant, e kupton, e keni ju puno veshi kur do fla, kur maron njoni, fillon tjetri knej. E ngjon Elina? Po. Jo. E kuptove që që desha me thonë? Do më thënë, përpiquni që kur ta thoni batutën, t'jeni Në në gjuhë tanë, qetësi. të thonë, Runi ke- njëri s'ke tjetrin. frikë për atë gjatin. Plako, momenti që të tha për këpucët, e kupton, oh, guys, I forgot. E kupton, fute në, në, në anglisht, ndërkohë Esteri ka ardhë këtu, ky është llaftarist, ti vazhdo punën. Hold on. What the, what the, what the, what the fool? Jo, mos e pengo, mos e pengo. Mos e pengo, thjesht mund t'ja shtrish kom. Momenti i parë bëj çat dush, e kupton, është një marrëdhënie, e kupton që të jetë mrena parametrave filmik. Whatever. Do. What is that? It's their customs. Oh Tradition. Po prandaj kas pas ka këpucë? Vazhdo ndërkohë, jo, dhe ta Oh, I heq. got it, I got it, I got it. Okay. Shiko, mos presim që të mbaroj batutën, ti vazhdo hiqja. Riku, Riku, ajo do vazhdoj ti Po heq. që afrohet lehtë me kështu me Mirë, gjarpër. thuja, thuja, s'ka problem, por thjesht lëre dhe gati Esterin të Esterit, bëj punën e vet. Ej, Edhe do të bëj lutem, kompletë? sa më gjatë këtu, aq më shumë më intereson, sepse du të luj me yllin e me nenen. Mirë i kisha. E kupton, dhe ti vazhdo. Shyqyr që ke vesh këto. Gabimisht. Jepje papuqët. Purpose. No, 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 no. Ku jemi, dada? Ah, Okay. Edhe i herë nuk e kuptoj. A ti veshin prapë tash? Bane urë. Vesh prapë unë. Mos e bën urë. 18 vet para. Ne, masi, thom unë e krejt si na ka kanë Amerikan, atëherë nisesh. Një joni, po organizojmë atë gjon. Dhe është normale që ta bëjmë 2-3 herë që nuk e kup, nuk kuptohet. Lepja. Nene, Doroni një çek. Urdhoj Vjen çek na ke një. Riku. Do dal, pak Riku, pucun. ajo vazhdon të heqi këpucët. Sa të heqi këpucët e Rikut, Po. ti zgjidhi, ti heqi, leni këtu. Ma s'ka fare te kjo, ti ik vetja. Maro, ke Elinara, do vazhdosh ti heqësh. Ndërkohë juve duhet marroni sa më shpejt dialogun e qa keni, Po. e kupton? Ose vetëm maron Riku, ti mos vazhdo Elinara, sepse vëmendja shkon këtej. Bëjnë këto gjën e vet, vazhdon ti Elinara, maron ti thua ti, Çekun. oh my gosh, e kupton? Marojnë dhe këto atë pjesën që kanë, pastaj gjatë kësaj kohe nana ti përfiton nga rast, ajo është u lidh pucë ti përfiton Jepi me çek. kriju një ashtu, që Po t'ju çekun. ndërtoj A do atë. çohet kjo E vesh ku me kemi- marrë Po çekun. po, edhe E kemi çekun, në po fund, nuk do çohet. pastaj. Do çohet ajo, varet kur i ka zgjidh këpucët, në kohë reale. Po. Okej. Është shumë e rëndësishme. Ti vesh prapë unë. Po jam pa bajtë mek. Bajtë mek po bëre, pse po lodh? Po jo, duhet koha reale ta, ta të mësohet me veprimin se Erdhi gushti, në e kemi. di që erdhi, po vazhdojmë në batutat, s'ka gjë. Më okej. Edhe herë? S'te mia. Edhe edhe herë. Jo, jo, jo dhe herë, vazhdojmë këtu Era, ke duhet këpucët. temporitet. Jo që këpucët, na lum këtu. Çik. Ah, Vazhdojmë ne. Se s'dim ku do ketë marrë. Ti, Ester, je ke këpucët e asaj. Je ke këpucët e asaj, vazhdo ti. Te Nena. Jo, Nena s'ke shku se je tu zgjidh këpucët e asaj. Mirë. Fillo. Gji bëjnë këto njerëz sot e burr. E, Po do ta kenë zakonet, gjithë sa e vinë kërkojnë dorën e çups, për e, ndërzojnë këpucët. Qiqe sa më e repol ke anglishtën të piko e ke mësova. Ah, u, pe ka kam mësu, e kam mësu që sho. Edhe këto i di kanë më herë zakonet tona. E, po, duket, duket. Çekun. Çekun. Qa ke më? Të ne fi çekun. Ti po, ma motrën, ti si je shqiptar apo? Po, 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 po vjen siklet për asaj që... Jo, s'ke punë ti. Ti urdhëroni një shek. O jeni gati. Vazhdo ti. Prit, mos ja ish ti. Leon, tash i të tuara. Rri aty. Jo, pra do t'i vesh këtu në. Ne bëjmë Çek siguar, si dhurat nga ne. O te burr gjë Ti që blerë gjithë këpucët. Po ti çupe, ç'a po jep It's kjo? a gift from Na- na- us. Na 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 tregon pak ç'a është kjo. Take it. Guys, guys. Tani Niki, kështu? Ta mor kjo mër ta, o Elinora ta mor. Po pra çek. Tash është ma skenari jep. tjetër kujmi çek. Po mirë, më mirë se e kam bërë si për çek. E kupton e Baldemek bëra me çek. Elena, Ja jap të Baldemek. gjithë gjithëve tash im sqaro. Ja jap me radhë, do Ja, kem një me çek. Prit një minutë. Një çek për me ble Një bukë. çek. Një çek. Të gjithë. Okej. 10.000 dollar. Po. E kupton? Një çek 10.000 dollar. Do vish këtu. Edhe unë i marr këpucët. Më lejoni, graka gruka. Po, dhe ja jap vetëm Big Mamës dhe iki andej, Po. më sqaro. Kush ka që ikë? Rri Të vënë këtu? më. Kthehesh në vend. Okej. Të vetët marrë çeqin. Izi, që më lajnë çek më i na Për vizitë që më lajnë çek, të qenë Ato që kishe ne, E po e prapu, tash u çova kjo pjesa. Ta firmë Kaq. sa çekun, e Ja kim bas. Ja jap mamës dhe iki prap ke veni im. Dakor. Unë i thëmë kur se do më thonë kjo. Kjo më thonë na Bëj me merri sigurt, këpucët, do një na, marr këpucët na merre. që e dera. Bëre çekun. Ha, me sigurt. Këtu këtu. Po pra. Atëherë. Ta fillojmë bëj unë me këtë. Po. Pa pra? Ajo është akoma aty. Po. Unë. Po. Çka po bëjnë të njerëz or burr? Gjë do bo këto njerëz sot të burr. E, po me sa kuptoj ju unë, këta kur vinë kërkojnë dorën e çupës për nuse, do ta kenë zakon që do dorëzoj këpucët. Ej, siguroje çika de. A ka zakon me kush kërkojnë dorën e çupës dorëzoj. A pra po, çika, ku e ke? Lushnja. Mos më flej gjumë. Kallzojnë detaje. O te burr gjë janë të bo këta. E pa do ta kenë zakon. E Linara të punoj veshimi, ap, zemra ime, do marojnë ato, shiko, shisni njëri tjetrin. Kaq është. Tamam. Të marojnë ato, është, e di, po të shkosh në vërtet në një fejes, e kupton, nuk guxon pengoj ta vet. maru njëri me E pengojon ty shkru çeku, ja thamë, kur ja bën çekun, t'ja niset, a kupton? E kupton, po ajo duhet ta ndjej dhe vet, të gjithë duhet të Temporizim është- quhet. Shikoni, jeni në ambient real, jeni në pozicione super komode. A ka mundësi të menoni që vërtet këta janë të huaj dhe ju të menoni që këta janë të huaj dhe që të merrni kaq boni me detyrë, që jeni prindër. Edhe ju jeni prindër. Prindër, nuk jeni. Okej, po. Ti zgjidh karakterin si do më ecë. Tu pra do bëhet, prandaj po Do them. me foli, se Menoni ta shisni njëri tjetrin mirë. Marrëdhënie Kaq, keq. bëjeni gjëra të pastër. Ajo që është është aty. Mos e Me fines, me gjona, mos i Mojnë shohin duhet, tjerët, mos lexoj asnjëra pjesë dobësitë e pjesës tjetër. Më duhet. Jo, ku e vajta, dali për çikë. Griu pak. Vazhdoj Big Mama. A vazhdojmë? Po, po Ester ku je kur vazhdojmë këto? Te këpucët. Të lutem taksi radhësh, se sa të po bëjmë një proces që bëhet Mirë, për ti javë, po kontrollon, bëjmë për dy ditë. Fillojmë. Ha, Vazhdo. O te burr gjë janë të bo këta. Hesht me drejt. Hesht, se ta kenë zakon, sa herë vinë kërkojnë nuse, dorëzojnë këpucët. Hesht. Ej, garantoje. Stop Ester. Stop. E kupton ku na lëm taksi radhë, shumë s'kemi çfarë bëjmë. S'ka gjë. Garantoje. Garantoje. Çfarë thua ti? Se di, se ti e di, ti je kompetent për po. amerikanët, e kupton? Okej. Që kur e di anglishtën ti, a pra. E be, është zakon. Kur vi kërkojnë çupën, japin dhe këpucët. Marrin çupën, japin këpucët. Okej. Ja kështu. Okej. Et. O Dhe te jo, burr që gjitha. gjë janë të bo këta. Lere, se e kanë zakon. E kanë zakon, nuk e shikojnë që kanë zakon, Okay, sa herë thank marrin you. nuse, Një minutë, dorëzojnë që. këpucët. E kanë zakon. Sa më e folke anglisht e më thej, se nuk e ka Just write zakon. down. U, po që shohë se di anglishtën, unë prandaj e kuptova. E ne këtu i pa, s'kan zakone si ne, njësoj. Njësoj, duket, duket, Çu, çu. pa. Take off my shoes, please. Shife, prap. Sorry. Rregull Po e shif pra se është ajo atje i herë. Mos më thuaj Frederik. Është ajo atje, po unë them shifni qa është bo. Do kërkoni, do kërkoni. Do të dyja. E mora vesh. Të bëjnë delikatesën, e kupton? Mos u çuk shumë ja fut vrapit. Po çuk kështu. Se Po ta mirë ke pra turp. mirë. Mos i poshtrosh, e kupton? E marr çekun e shef e lexon çfarë kollon. Po si më legen kaq shumë. What too much. Maybe too much. Mos i përzi Bote. O, për të mirë. Mu po bëni më vetë si tha Federico. Po e bukra. Kini parasysh vetëm një gjë. Mos konkurroni njëri tjetrin. Veprimi një do prisni, derisa të maroj nuk ju shty njeri, keni ardhur për qef. Nuk keni ardhur për, keni ardhur për gaz. Rrini, mos boni fare, asnjë gjë. Maroj njëri, i mori ato, hop, do çosh ti. Ti këpucët se nuk i hoqe kaq shpejt, nuk dole kaq shpejt, se s'ti ka heq ajo. Janë 30 kg këpucat. E kupton? Kështu që ti ju do jeni aty. Gjatë kohës që bëjnë këto këtë, do çohet nanja të shkoj ke ai. Dhe do rrish aty derisa të them, është teknikisht. Kjo është Për të radhë. Edhe nena është aty. Edhe një Nuk e herë. di më ku do e kapi, e kupton, duhet jeni gjithë sy e vesh. Po. E kupton që të runi veten kur ti jesh ti në kom, s'duhet ketë njeri në kom. S'duhet ketë njeri tu bë muhabet, s'duhet ketë njeri, e kupton? Okej. Ta gjesh vetë veten më. Ej, hajde. Se këtë herë ndalova prej Andreas, që e ktheva. Se ishim mirë. Andrea, Mos më thuj më. sa më mirë ta bësh vërejtjen, sa më shpejt ta zbatosh komandën time, aq më shpejt i ndihmon edhe të tjerët të vazhdojnë lojën. Sepse unë nuk du që të them kalo vari të neqet se je ti. Okej? Kështu që çdo ndalesë e imja ka kosto këtë gjithë ne. Okej. Këtë Atë këtu do të shkojmë në e ty që qos vajta. Po pra, Riku, unë po bëj një proces të madh, po e mbyll. Okej. Bravo. Po E po. kupton që të ezaurojnë gjithë batutat. Po mos e Ec. kryet. Hajde. Vazhdo. Hajde, Ester. Që janë të bërë këta, o burr. Njerëz që kanë zakon, më kanë zakon sa herë vin kërkojnë në dorën e, na e pa. Kemi dhe po, dhe burrë çek. Dorë. Sa herë kërkojnë nuse vlla. E kam më thjesht, a mund ta them sa herë Si kërkojnë? ti pe ka ti bone, o, ati. Okej. Dale edhe një honeste. Mos e po si teksti, rriç aty, hajde. Që janë të bërë këto njerëz, sot taj burr. Njerëz që pas kanë zakon, sa herë vin kërkojnë nuse, dorëzojnë dhe këpucë. Lërë se ashtu. Qiqe sa më erë fol anglisht, o thaj pse s'u ka zonë se fol anglisht. E, u, që kur di unë, Ja pra, ja. E ne këto i pas kanë zakonet njësoj si ne. duke. Hop, stop tash, i shihni çfarë po bën ajo. Erdhi kjo tjetra këtu. Okej, Ylli. Po ti më më shiko më. Çka ka me bo mu, se s'po më kallzon. Qa, po pra, të thash, deri këtu s'ta kam kallëzu. E kupton? Do bosh të erdhi ajo dhe ti ke frikë nga ajo, mos do të çoj prap ke dhoma. E kupton? Nuk do ta çosh ke dhoma, je kështu. Ja, shife se ty po ta mostroj për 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 shpejtësi. Kur të vjen, ndjeu keq. Bëja, qysh sa e pe që çohet ajo? No, please. No, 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 no. Ke mami. Çohu, shko për mrapa mami, ulu ti vlla. E po është le pak, kështu nuk ka. E kupton? Tek ma krejt, se s'po ndi. Pa ish efekti që më dhëm. Ah, po, do për që dy orë ku muzikë. E, aty e liron. Do të karavoja? Ha? Karavoj ze? Është piano, ndoshta do duhet të vini ma këtej atëherë. Hajde. Juve që të ketë mundësi Andueli, e kupton? Ketë mundësi Andueli, të zej venin, e- Ulet, barë garrik. zej venin ta. Barë garrik atë ulu. Ulu aty. Drejshora. Po. Pra, mbaruj gjithë zhu zhap zhup, atje. Çohu nana. Po me shu, o. Take off my shoes. Po mos kesh, bre. No, no. Take off my shoes. She likes Po, no, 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 kështu si bërë. Bjera çekun, bjera. Kë thirrë mua i non, që është atë bo? Tutu. The shoes. Non. Nisu. Non, që mund të bo, non. Ja prishim me randit. Nisu. Çohu, Vera. Okej. Bu, po më kanë kërkuar. E ke shumë mirë. Je shumë mirë, po më Shumë i dush. gëllon. Ulja komën. E bën atë. E kupton? Ikja kucën, merja kucën dhe ik nej dhe të zej venin tatë e zen Andueli. Jera ko? E kupton, pra bëj këtë veprim. Jera ko? Më një çik, shive që ta kuptosh me një sekondë që mos rëndë. Jo, ço. Hajde, shpejt e shpejt. E kupton? Jo, qy atje, qy atje, ta kapi si, si blok, sa, sa sekonde është. Do këto. Ha se kena lajmet. Shpejt. Jo, dele shife këtu. Ec, ec. Del tu e shife. Ylli, të shoh edhe unë vlla. Më fal. Shife nga iku dhe ktheu prap. I'm Po qiti qiti komën tjetër. I'm actually Qiti komën tjetër. Be, be. Ja, ja. I duhet kënë, e kupton, ç'të bëj me këtë arti. Po, bro. E që. Di gjë unë vlla çfarë bësh ti. Bëtë për bëtë. Akoma këtu ke shalte mia jeti do Ej, atë me më me një. Qa nuk e di ti me? Është zakoni amerikan kur vinë heqi dhurojnë këpucët marrin çupën. Alright. Kaq ke. Alright. Pa, do vazhdojmë që këtë kjo ne? Po, Vazhdo Bigo. kujton se Që janë të bo këto njerëz, sot taj burr. Pa di gjë unë grua, di gjë unë atë e paska zakon si ne sa herë vinë të kërkojnë nuse, do Jo e paskan me, e kanë zakon, e di po s'po, je i sigurt. Di. Ti të me, e kanë zakon, po. Ha, po. Qysh se di ti? Se di. Gjithë të bërë të njerëz, të burë. E po. Ja po. E po, e kanë qatë po, e. Mos ma, sa ma shumë mira, ma shumë ik truni, plako. Le, mos i bjerë më mrapa. E po, e kanë zakon, e kanë zakon. Hajde, Që janë të bërë të njerëz, të E po. Po le, mos e kanë zakon, ma, e kanë zakon, sa hepi kërkojnë nuse, dorëzojnë këpusët. Qishe, të sa më ere polke anglishtën, se së më ke ka za se E, ti. u, që po e di unë. U, ku- E ne këtu i pas ka zakonet si ne njësoj. Take off my shoe. Futja, futja. Po, ja, ty sa të qekun. Ja, fus dhe i zero. Au, e, e kupton, DJ çik bën. Yes, yes, yes. Ulem prit në kamu, ulem prit në kamu. Po jo. Prit i kja jo, se të kushë Hajde, nisë të shë. Hajde, qekun, na. Daddy, It's okay, it's okay. it's okay? Gentle, be gentle, please. Urdhëroni një çek si dhuratë Gjithë ne të për të dhënë ke blerë gjithë gruaja. këpucët tuaja. Please. Po ti gjë qarë, nuk e di. Qash, çupe, o, çupe. Look, guys. Me sa zero ka vjen? Më falni. Adin, Me sa zero ka vjen? Qekun. E se di që. Qash me çupe, qash. Se munoj, në, në. Çohu Ester, çohu, afrohu dhe rrik e krahu knej. Dili anash. E kupton e Linarës dhe shpjegoj. Qeku, ardhi Qeku. Oj, nan. Merë më këpucët çojnë në vend se kanë keq kuptu zakon. Sorry, guys, mami im ka vendosur që jam një Asnjë çek. asnjë stop. Stop, okay. Qeku, me çek në dorë, çfarë është kjo? Mami kur ta vendosi çek, kur do jetë çu kjo që ti ta thush atë gjë apo? Po, Po pra. Po ajo kuçu.